Prandaj që domosdoshme për Super Mario, të Niklës dhe të gjithë Shqipërisë, që garancia sovrane për biznesin dhe për Super Mario punëdhënëse dhe që ka shumë punonjës, të funksionojë, pra kushtet të rishikohen dhe të funksionojë. Të jenë gjendje të shkojnë në banka e të marrin me interes të ulët kredit, sepse imagjinoni, dhe aq qoftë, mbyllja një biznesi të tillë do të thotë automatikisht 50 familje u mbasin bukën e gojës. Por sa i përket masave të tjera për njerëzit, ne kemi propozuar në planin me 5 pika që të gjithë ata që humbën vendin e punës për shkak të situatës gjatë këtij viti të marrin një çek prej 160.000 lekë të vjetra çdo muaj për 6 muaj të ardhshëm.